një festë organizuar nga një çift për të zbuluar gjininë e foshnjës së tyre, është kthyer në tragjedi. Ngjarja ka ndodhur në Sinaloa të Meksikës. Çifti kishte marrë me qira një avion që do të fluturonte mbi kokat e tyre dhe do të hidhte pluhur ngjyrë roz ose blu në varësi të gjinisë së fëmijës. E kështu ndodhi. Sapo bashkëshorti njoftoi partneren e tij se fëmia që po presin është vajzë, avioni i vogël hodhi pluhur roz mbi kokat e tyre. Por për këtë moment gjithçka shkoi keq. Avioni humbi kontrollin dhe u përplas në tokë vetëm pak metra larg vendit ku po mbahej festa. Të pranishmit fillimisht nuk e kuptuan tragjedinë, pasi kishin shpërthyer në prohoritje nga njoftimi për gjininë e fëmijës. Piloti i avionit, një 32 vjeçar, u gjet mes rënojave dhe u dërguar në spital. Për fat të keq, ai humbi jetën për shkak të dëmtimeve të rënda që kishte pësuar.